Platformën e propozuar nga Partia Aleate, kryetari demokrat Lulzim Basha e konsideron si paketë komplementare të marrëveshjes politike të nënshkruar pak ditë më parë. Basha nuk e lexon si mospërputhje të qendrimeve mes aleatëve dhe linjës politike që ndjek Partia Demokratike, ndaj thotë se koalicioni po funksionon në mirë kuptim të plot. Nuk ka asnjë mospërputhje midis qendrimeve të Partisë Demokratike dhe gjithë koalicionit ton. Partia Demokratike ka përfunduar javën e kaluar një dokument të detajuar sa i përket detyrave të qeverisë tranzitore në raport me zgjedhjet e lira dhe të ndershme, dhe do ta paraqes atë në ditët në vijim në mënyrë publike. E kemi diskutuar dhe me aleatët tanë, dhe një pjesë e mirë e pikave që aleatët kanë shpalosur sot janë edhe pikat e programit tonë, pra ka një përputhje totale. Ndaj të jeni të sigurt që koalicioni opozitar po vepron me bashkëpunim, mirëkuptim dhe sinergjitë plot për të ecur përpara. Numri 1 i Partisë Demokratike nuk ju përgjigj pyetjes nëse do të ulet në negociata përballë Edi Ramës si kryetari i Partisë Socialiste, duke quajtur këtë çështje një detaj. Ai përsëriti qëndrimin se opozita do të jetë pjesë e zgjedhjeve me një qeveri tranzitore pa Ramën kryeministër. Zotimi i gjithë koalicionit opozitar, që është sot mazhoranca e re politike, numerike dhe morale në vend, është regjistrimin zgjedhje dhe pjesëmarrja në zgjedhje vetëm kur të ketë me të vërtetë zgjedhje dhe një tjetër farsë kriminale. Dhe kushti pa diskutueshëm për këtë mbetet largimi i Edi Ramës nga qeveria dhe një qeveri tranzitore që do të plotësojë kushtet për të cilat do të keni më shumë informacion në ditët e vijim. Kryeu i Partisë Demokratike i bëri deklaratat pas takimit me përfaqësues të Institutit Ndërkombëtar Republikan me qendër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të cilët siç tha diskutojmë mbi mënyrën e përzgjedhjes së kandidatëve për deputetë të PD-s në zgjedhjet e ardhshme, me parimin një anëtar një votë.